Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka njoftuar se ministra dhe funksionarët e partisë që ai udhëheq kanë dhënë dorëheqje nga qeveria e Maqedonisë së Veriut. Përmes një postimi në Facebook, ai tha se vendimi për dorëheqje është marrë duke u nisur nga kushtëzimi i opozitës, VMRO-DPMNE, se do të vetonte ndryshimet kushtetuese vetëm nëse Bashkimi Demokratik për Integrim del nga qeveria, por ai shtoi se dorëheqjet e zyrtarëve të partisë së tij do të hyjnë në fuqi pasi të votohen ndryshimet kushtetuese. Lidhja Social-Demokratike, kryeministri Dimitar Kovacevski, tha se pas vendimit të BDI-s, opozita duhet të mbështesë ndryshimet kushtetuese, ndërsa partia opozitare VMRO-DPMNE e përshëndeti njoftimin e Ahmetit, por tha se kërkon që dorëheqjet të jenë të parevokueshme dhe të organizohen me njëherë zgjedhje të parakohshme parlamentare. VMRO-DPMNE si dhe Partia Alternativa besojnë se BDI-ja po përpiqet të shpërqendrojë opinionin publik nga njollat korruptive dhe politike. Parlamenti i vendit pritet të fillojë seancën plenare më 18 gusht për ndryshimet e paralajmëruara. Maqedonia e Veriut ka një afat deri në nëntor që të miratojë këto ndryshime, përkatësisht të përfshi pakicën bullgare në kushtetutë, në mënyrë që të vazhdojë fazën e dytë të bisedimeve me Bashkimin Evropian për integrimin në blok.